iar tu în studio. Pasioni i madh për artin e ka shtyrë artistin të krijoj një mozaik mahnetës, i tëri i punuar me dorë. Me shumë mjeshtri, Don Domenik Kukeli po krijon një mozaik unik duke përdorur guaskat të detit e duke i dhënë secilës prej tyre një vend të veçantë në kompozim. Arti i tij kërkon përkushtim dhe kreativitet, pasi që ai zgjedh me kujdes guaskat që kanë forma, tekstura dhe ngjyra të veçanta për të krijuar dizajne interesante që reflektojnë elementet të natyrës dhe detit. Ai thot se ka 17 vite që mbledh një sasi të madhe të guaskave në velipoj të Shqipërisë, madje i bën deri në 10 kilometra ecje deri atje. Ne si lindi ideja për të krijuar art nga guaskat. Shani, fatkeqësi, thyer këmbën, duke mos pas mundësi fëmijëve të cilët kishin çuar në plazh 200 fëmijë për t'u pastruar plazhin nga guaskat, mbi cilat apo esnin dhe po lëndoheshin. Shpika një loj që ata thmi të kush mblet të më shumë guaca për të fituar një shpërblim. Dhe me që nësë unë nuk i përcaktova hapsire në kutim mbledhin, ata për të fituar më shumë pik dolen dhe për 2 orë shkuan në për plazh duke mbledhur dhe më sollën një mori guacash. Duke mos di se çfarë bëja me to, mora dhe bëra një provë dhe bëra një mozaik në korrekte vitit e 2003. Dhe nga i moment, nga i mozaik që bëra më shumë si në loje se sa një dëshirë për të bërë një punim arti, nga i moment duke parë sa bukur dolja i punim, kam vazhduar të mbledh dhe të bëj punime tjera në vazhdimësi, nga viti 2003. A përdor ndonjë teknikë të veçantë në artin tënd prej guaskav? Po, në fillim kam bërë punime duke mbledh guaca të ndryshme, qoftë në mallësi, qoftë në ngjyra, qoftë në llojin e tyre. Dhe si themi, si punë fillestare që ishte, e kisha më lehtë bëj punimin sepse zgjidhja guacat, formën, mallësinë, ngjyrat që mua më përshtatëshin. Ndërkohë që në teknikat që jam duke përdorur tani, jam duke përdor vetëm një lloj guasash, quar të vara kor maris, zemra e detit, dhe që gjinden briqet e detit e Adriatik, dhe jam luetur me madhësin dhe nuancat e të njëjtit lloj. Ku i mbledh zakonisht, ku i gjen? Ky lloj guasash, se po tash flas vetëm për këtë se me këtë jam duke punuar, gjinden nga pak në gjitha briqet e detit të Shqipërisë, shumë pak. Por vendin e cilët kam qetur më shumë është në brigjet e detit që është në rjoll poshtë Velipojës duke shkuar drejt randës e hedhun dhe duke hecur nga tale për në patok. Janë 5-6 kilometra të cilën janë një rrugë të gjatë për të ecur dhe atje në muajin maj dhe në muajin prill, nga fundi i muajit prill, uji, lëvizja, deti të razuar, i nëzirë më shumë në brigje dhe aty do të shumicën e këtyre i kam gjithë dhe i kam bledhur atje. Por se sa ko i merë një punim i til, në tregon vetaj. Nëse nuk llogarisim procesin e të mbledhurit, të larjes, të seleksionimit, të ndarjes e këtyre guacave me masat ndryshme dhe me nuanca ngjyrat ndryshme, që është një proces shumë i gjatë, për të realizuar nga momenti që e kam bërë skicën dhe filloj për të punuar, një punim si ky me merë dikun 5 javë të kohës mëzdarkës. Pas seleksionimit i kam darë me ngjyra dhe tashti një loj i ngjyrave që janë guaca të një mase që unë i kam, si themi, i kam klasifikuar si guaca me mase nr. 7. Jam duke punuar pjesën e këmishës së Domenik Savjes dhe në pozicionimin e tyre i bëj duke i vendosur me ndrimin e pjesës në të kundërtën e atyre që janë guacat
anësore vendosura dhe duke marr drejtimin njëra në anë të djathtë dhe tjetra në anë të majtë. Unë nuk baj vepra arti për të shitur. Këto I baj për pasion, për porositë që duat për ciel, përmes figurave të cilat e paraqes, përmes porosisë që duat ju jap të rindëve, mos humbi humbasim kohë duke u ankuar për gjërat që na mungojnë, sepse nëse mësohemi të vlerësojmë gjërat e vogla, qoftë edhe guacat që qëndrojnë atje dhe prishen në prej brishtet e detit, nëse tim t'i vlerësojmë dhe kemi durim të punojmë me to, mund të bëjmë një gjë të tillë. Kjo është një stil I ri, një mënyrë e re e të vepruarit, dhe po, kanë nxitur mjaft kurreshtje kjo. Kanë nxitur mjaft kurreshtje edhe sasia e madhe e guacave që kanë mbledhur dhe fakti se këto janë duke I mbledhur ta 17 vite, sepse duhet një guxim dhe duhet një punë shumë e madhe. Artisti nga Prishtina ka në plan të realizoj edhe 13 mozaik të tjerë nga guaskat, e që njërën I është kërkuar të shkoj të realizoj në Rom. Sa mozaike të ti lajke bërë deri tani edhe sa pretendosh? Me gjyrat të ndryshme të guasa, kam bërë 8 ose 9 mozaike deri tashti, se I kam shumicën për tyre I kam në Shqipëri, që nëse kam shërbyrë atje 11 vite, ndërkohë që me këto guaca që kam bledhur, me këtë loj guacash, dy I kam përfunduara, kjo është mozaiku I tret, kam diku edhe 12 ose 13 mozaicet e tjera, sa I kam të në plan të bëjnë, disa më të mëdha, disa më të vogla, varësisht edhe nga madhësia e guacave, dhe një prej këtyre më kanë kërkuar e përshkuar për ta bërë në një kishë në